Live from Tirana. Live from Tirana. Too much nga Mark Ronson and featuring Lucky D. Moj Mila. Shiko, Shprehu. Ti nëse do t'ishe, po themi një fashioniste, fashioniste. Term gjuar shipe, do të thon bo një person i pasionuar pas modës dhe që mundësisht operon në këtë fushë. Çfarë nuk do të toleroje dot në veshjet e njerëzve ose po themi në paraqitjet publike sa i përket stilit? U çapi. Vazhdim bëri, do të thënë ndihen dhe këta që vinë të ftuar këtu e zeza malo. Me thënë drejtë nuk është se cili ka atë stilin e vetë dhe do ishte gjunah ti privoje stilin. Që do thotë në momentin që mbetet pjesë e modës apo pjesë e artit, se moda për mua është art, nuk ka as vulgaritete, as që do thotë edhe nëse zhvishen, nuk quhet një zhveshje e shpifur, por quhet diçka e bukur, pra quhet art. Okej, okay, po mirë, më mirë, në rregull, në parim është shumë e bukur, po ti vetë si Sindi, po themi çfarë diçka që të shqet, për shembull mua më shqetësojnë veshjet që janë të zhytura në gjyrën roz. Më lodhin. Ndoshta ato që janë kështu, shumë neon. Shumë neon. Ku do të dal? Thuaje, pra, ta bëra pyetën, thuaje. Që në dasmën time nuk pranohen këta njerëz me neon e shumë. Bukur fort. Uroj që Kiara Tito të pranohet në dasmën tënde. U çiqja kur të doj. Përshëndetje Kiara. Përshëndetje. Uroj të jesh mirë me shëndet. Shiko, neve po dalim direkt në temë duke qenë se kështu natyra jemi. Po dëgjoja pak nga biseda dhe faktikisht ajo çfarë më bën për të qeshur në këtë moment është unë jam veshur e tërë me neon. Shiko, unë thash, unë s'kam asgjë kundra, por në dasëm, si kur që e danë. Bukur fort. Jemi me Kiara Tito pra në telefon. Kiara, në konceptin tënë, si një njeri e para njerë që po operon, në, po themi një farë mënyre në këtë aspektin e modus në të veshurit, por dhe nga krau tjetër, hynë tek kategorie njerëzve që lirish mund të quhet influencer, mirë filli, si pas teje, çfarë është diçka që e dalon stilin e njerëzve të paktën në këto vitet e fundit? Krasuar me çka që më përpara flas. Shiko, stili ndryshon në vit pas viti, domethënë kemi tendenca të reja dhe normalisht edhe me ndihmën e rrjeteve sociale, me ndihmën e asaj që shohim nëpër botë, edhe ne këtu në Shqipëri kemi filluar të ndryshojmë shumë stilin, nga çfarë kemi veshur vite më parë, që vishnim ato jeansët e ngushta, me bel të shkurtër, nuk e di si thuhet, tamam. Vishnim ca kanatiere me barkun jashtë. Do më thënë ka pas një loj stili që nuk ka qënë stil me pas fjallë. Ka qënë tjesht një gjë e parë. Qënë sa jes. Po, ku që tani kemi shumë loj shmëri ngjyrash, shumë loj shmëri veshjesh, oversize. Nga të gjitha kemi nga pak. Nuk në frumëzuar mirë nga pota. Nga ana tjetër, cili është stili yt i preferuar për të veshur, pra? Se ti ke eksperimentuar goxha, edhe në emisionin tënd, kështu që varet nga vendi ku do të shkoj. Pra, nëse jam në emision, sigurisht që dua fustane të shkurtër, siç më ka thënë dhe zonja Miranda Dupi. Që ti nuk duhet kur të veshësh fustane të gjata. Okay. Ta pas ka ndaluar kategorikisht. Taka, po, ky është një stil që unë përzjedh nëse do shkoj në emision apo nëse do dal diku jashtë. Për të pirë diçka. Nëse do dalë në përditshmërinë time, sigurisht tutat asnjëherë nuk mungojnë në garderobën time. Tuta sportive, gjëra sa më komode dhe jeanset kanë filluar të evitoj kohët e fundit. Përveç së kohës që është ngrohur, por edhe të faktin që duam të jemi sa më komode dhe pas pandemisë kjo gjë ka ndikuar shumë tek unë. Takat u hoqën. Vetëm atlete, vetëm të sheshta. Shiko, edhe sëse ke nevojë për taka, se je hyn ke gocat e gjata Kiara, kështu. Mos na bëtë ndihemi inferior, lutem shumë. Se bësh aka. Shumë nikon te kjo pjesa e gjatësisë, por është fakti që njerëzit tani kanë filluar të duan më shumë komoditetin, sesa të qenurit në siklet, edhe bukur. Kiara, do ta bëja pak më vonë këtë pyetje, po ti më dole vetë në shteg tek Miranda ose siç shumica prej nesh e njohin me titullin Randi. të pyes pak sa i përket Randit dhe Niko Komanit, që po ashtu është një nga miqtë dhe bashkëkontorët e tu më të ngushtë. Cilat janë disa nga kritikat më të mëdha që mund të kenë dhënë të dy? Sipas konceptit të tyre gjithmonë, ëh? Qëndro drejt.
Qëndro drejt që dhe veshja të duket më bukur. Se ka raste që gjërojmë me orë të tëra bashkë dhe sikur fillon krusesh. Fillon krusesh nga pak. Edhe kanë të dashamirësinë e madhe ndaj meje që ka gjatë gjithë kohës kritika, edhe kur jam duke prezantuar, edhe për sa i përket veshjes, pastaj nuk është se kam marrë një kritikë aq që të më ngjeti në mendje, se përpara se të shkoj në një event apo në emision, gjithmonë pyeson njëri në tjetrin, kështu që jam gjithmonë sipas Kiarës gjithmonë, ku flesh shpirti i Kiarës më shumë ti? Tek Randi, te Miranda Dupi, pra, apo te Niko Komani? Flas në konceptin e të veshur gjithmonë, ëh? Shiko, nuk e di nëse janë duke më dëgjuar tani. Që i përshëndesim, jam të janë të dy shumë të nderuar, patjetër. Atëherë, varet, për shembull Niko ka të stilin pak më ekstravagant. Mm-hmm. Nëse do shkosh në një klub, pyes Nikon. Nëse pastaj do shkosh në një event pak më classy, pak më klasik, do pyes Mirandën sigurisht. Jam të ndarë. Pra i ke ndarë sipas vaktit. Nuk ka ndihmë me njëri tjetrin. Ja, të ndryshëm, janë shumë të ndryshëm, ashtu është më së vërtet. Sa i përket të influencuarit, mm-hmm, po themi kështu Kiar, çfarë në një farë mënyre e bën një djalë ose një vajzë të re që do të quhet influencer apo të fillojë të merret pikërisht me këtë gjë, çfarë e bën të dalloj sipas teje ose çfarë duhet të ketë në veçantë një person që do të hyjë në botën e influencerave? Shiko, nëse do flisim para 5 vitesh, do thoja televizioni dhe të marrësh pjesë në një format televiziv apo të bësh buj me një histori rozë. Do të jetë të dorë edhe të futeshe si ishe ndër blogerët më të përfolura. Nëse do flasim tani, me sënë të drejtën është bërë shumë e vështirë, sepse ka shumë vajza të bukura, ka shumë vajza me stil dhe duhet jetë diçka shumë e veçantë që ta arrish të bësh dallimin nga pjesa tjetër, por do të them unë që është thjeshtësia, mendoj unë. Më thënë, sa më e thjeshtë, sa më pa filtra të jesh në ditët e sotme, aq më shumë do preferohesh dhe nga njerëzit. Jam bërë kohët e fundit të gjitha vajzat po ti shohësh pak a shumë kanë një stil të ngjashme, po. Një filter, nuk e di se ç'është, mm-hmm, një program që përdoret, mm-hmm, shpesh. Unë se kam përdoar fare. Bukur fare, ti me qartë. Po, si pas teje, pra është pikërisht kjo thjeshtësia dhe veçantia e gjithë së cilit. Po, thjeshtësia dhe të qëndrit pa filtra. Do me thënë si qeti, nëse, mm-hmm, ke fytyrën me akne, shfaqe. Nëse ke celulita, si ta them, shfaqe dhe ato. Do me thënë, gjitha këto na bëjnë që në fund të ditës të jemi njerëz, dhe sa kush nuk është perfekt. Kështu që sa më pa filtra, aq më mirë. Kjartë, faleminderit shumë. Sigurisht do doja të gjatheshe më tepër, po ti e di si funksionon koha në media, fluturon dhe nuk e ndjen fare. Përpara se ta mbyllësh, po të shuaj një merak të fundit. Më shkruan Niko Komani. Po e ndjek, thot, po e dëgjoj. Gjithë të mira dhe po të lutem merresh me Nikon në privatësinë tënde. Po ja që ty të kam të preferuar ndjen. Ah, po, është Miranda tani. Gjithë të mira të Kjartë. Faleminderit shumë, ju përshëndes fort. Gjithë të mira. Live from Tirana.